Yo, Gio. Yo. Straight, what's up? Yo, You know, it's crazy. Ajo bastard. Ajo bastard. Është pa pranueshme. Ti e dhe që më të ta qy karrierën. You know, Shoki, jeni kap me njerin ma të gabum. Live, Nuk live. ban me provoku, ej. Nuk ban, nuk Ja, ban. une. Ta djegi letë. Kjo beef nuk o diss. Unë jo pe atyne. Para meno me kon diss ky. Qa mundet me ndodh? E dinti, ha? Listën e dasmës. This is Tracy, aka Al Pacino. Scarface, the king is back. Stress senior, unë e Zara ti kom lujt, po zarmat ma se ti s'kom pa. Zonja ri, ty mor let, kurse ti vesh të nga. Ti e njoni prej atyne që mshefesh, mas bishti, përdoresh si fuqë për me ja la. Bëthën dishin, shyqyr zoti, kur ta dhash rastin, do me hangër tulin, e ti me hangër ashtin. Vetë lype, vetë lype, deshte me rantella. E qoj gishtin në mesit për këtë grupin me baqella. Lyna me boj shoki, se qashtu po dojnë hitet. As qyteti jot nuk dan, a e kini se qa flitet. E ki emrin për dhe, s'ta ka pranu as vorri. A thu, je kopil kanë adoptu te doktori gëzuar festën. Festën me 17 e ki pazatën. Travestiti midis Londrës, hapi paradën. Yo, King yo, ma. Qa vëllon këta, me kon për kapën këta, me ma të madhin, a? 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 Ti s'ki nivel, për me kon nivelin tem. Emri jem mohet men, a i joti është i nem, bitch. Qa vëllon këta, me kon për kapën këta, me ma të madhin, a? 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 Ti s'ki nivel, për me kon nivelin tem. Emri jem mohet men, a i joti është i nem. Qifsha ty, qifsha ty, bashk me devën e policis. Unë jam depo ilegal, i paketoj para shpis. Drejt Shqipnis, Kosovës, ose Maqedonis. Jom trafikant, po i qka del pej Shqipnis. S'kom pse merna me lampa, se fulli kom parcelat. Lazarat, City, me mu jon këtë kriminelat. Us jom kurv, o kurv, o biri kurvës, m'thrasin stresinjo, unë jam maj madhi rrugës. Je maj lodhun, maj marumi. Shpejt ki dështu para me no edhe lek trepi. O pill, ta ka kalu, ti nuk je për estrad e as me hyp mbi, ti veç rri, ty nxjerr foto me do kurva Prishtin. Avo don arm, avo don drog, avo don shoqe kallzon, apo don shok, qa po don, qa po don? Veç kallzon, veç kallzon, apo don live me jap nudisat në United Kingdom? What's up, Londra? Qa vëllon këta, me kon për kapën këta, me ma të madhin, a? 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 Ti s'ki nivel, për me kon nivelin tem. Emri jem mohet men, a i joti është i nem, bitch. Qa vëllon këta, me kon për kapën këta, me ma të madhin, a? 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 Ti s'ki nivel, për me kon nivelin tem. Emri jem mohet men, a i joti është i nem, bitch. Qa vëllon këta, ta e du sa t'vigun mas qave. Yo. You know. Unë e shokit pa ta kalzu. Nuk bon, nuk bon, nuk bon me provoku njerëz pa lidhje. Ku do që ti? Ja. Shumë ka me djega. Shpresino ndryshe. Check ku jam, check ku jam, bitches. Live from my band, live from my hood. Yeah. Respect për King. Crazy.